luftës ose vend ku ne do të bëjmë gara, gjithmonë do të kemi një luftë, një përplasje të tillë. Fatkesish duhet potencuar se banorët vendas, shtetasit vendas, ose banorët vendas të shteteve arabe, ose rrëdhimisht të shteteve të asaj botës islame, si ta quhem, nuk janë të aftë të nisin një luftë, ose të programojnë një luftë e cila mund të sjell ata në lirinë e plotë. Fatkesisht kapacitetet dhe mundësia e vetme, dhe mundësia për të bërë një luftë, për të programuar një luftë, për ta bërë edhe për të korur rezultatet të saj, është vetëm e botës perëndimore. Qartë, do t'i bleka ndërkaj, çfarë roli kanë dhe organizatën ndërkumtare, por edhe ato rajonale, pra si Kombet e Bashkuara dhe Liga Arabe në përpjekjet për zgjidhjen e gjitha konflikteve në linjën e mesme? Organizata Kombet e Bashkuara në linjën e mesme, si themi, është një organizatë e cila nuk e gëzon fare ndonjë lloj respekti ose ndonjë lloj legitimiteti. E kemi parë Izraelin e vogël, për ka territori dhe numri banorëve e kemi parë të mos i respektoj asnjëherë rezolutat e organizatës së Kombeve të Bashkuara, të cilat e kanë programuar në realitet, dhe më thonë, e kanë njukur grumbullimin e Izraelit në tokat e Palestinës dhe kanë ofruar zgjidhje me dy shtete. Mirë po, për doktrinën izraelite, kjo ka qenë e papranueshme që palestinezët të kenë një shtet, dhe në këtë kuptim, në asnjëherë në histori nuk i kanë zbatuar vendimet edhe në sistemi rezultatat e organizatës së Kombeve të Bashkuara. Në këtë kuptim, kjo organizatë nuk gëzon respekt dhe nuk ka fuqi që të imponoj vendimet e veta në lindjen e mesme. Ndërkohë që Liga Arabe është, si themi, një takim i mbretërve, i princërve, të cilët janë tallur me popujt e tyre historikisht, dhe bëjnë konferenca, do më thonë takimet e tila në të cila nuk mund të imponojnë asë një vendim, dhe madje nuk ka asë një loj levizje serioze që të shkohë drejt një zgjidhje afatgjatë ose një paqe afatgjatë për popujt e tyre. Unë atë shosi një organizatë thjesht të parënsishme, dhe si themi groteske, përka është tragjike dhe komike, më dhe janë tragjike dhe komike takimet të tyre me rezultatet gjithmonë të parënsishme. E shartë, mirë, zëtë Blaka, ndikim të tërë një sërë dhe pas rikëthemi. Donald Trump u kthye në presidencën amerikane në një kohë konflikti dhe pasigurie të papreceden në lindjen e mesme. Ai është zotuar se do ta rregulloj, por historia e mbështetjes së fortë të Trump për Izraelin e shoqëruar me këmbgulin e tij gjatë fushatës së luftës në Gaza duhet të përfundojë shpejt. Forcat izolacioniste në Partinë Republikane dhe prirja e tij e paparashikueshme ngren një malpyetje se si prezenca e tij e dytë do ndikojë në rajon në këtë moment kyç. Me përjashtim të arritjes së armpushimeve të pakapshme përpara inaugurimit, Trump ngjitet në zyrën më të lartë në vend, ndërsa një luftë brutale në Gaza vazhdon, ende dhe Izraeli vazhdon ofensivën e tij kundër grupit militant Hezbollah libanez. Një përleshje mes Iranit dhe Izraelit nuk tregon shenja paksimi, as konfliktet e Izraelit me përfaqësuesit iranian në Irak dhe Yemen, dhe programi bërthamor i Iranit mbetet po ashtu një shqetësim kryesor për gjithë Izraelin. Mirë, zoti Bleka, si ka ndikuar ndërkaj qasja e Donald Trump në normalizimin e marrëdhënieve midis Izraelit por edhe disa vendeve arabe si Emiratet e Bashkuara Arabe dhe Bahreini, dhe është ky sukses i qëndrueshëm për paqen afatgjatë? Nuk mendoj që është ndonjë sukses, asë i qëndrushëm dhe asë suksesi momentit. Kjo është një aliancë e cila është lidhur shumë vite më parë. Emiratet e Bashkuara Arabe janë, si themi, territore në të cilat kapitali perëndimor e ka ndërtuar, e ka ngritur, dhe rrjedhimisht edhe pushteti atje thonë është në aliancë të plot më shëvanë, rrjedhimisht edhe me alatët e soj, njëjtë edhe Bahrini, po edhe Arabia Saudite. Njëra nga shkaqet e fillimit të luftës së Gazës ka qenë madje pengimi i një marveshje në të cilën Arabia Saudite dhe Izraeli dakordoheshin, do më thënë, për zgjidhjen definitive të problemit palestinez, zgjidhje e cila bota arabe hishte dorë nga përpjekja për themelimin e shtetit e Izraelit, do më thënë hishte dorë definitivisht nga ndihma e palestinezve për themelimin e shtetit palestinez, dhe ishte afër që të bëj kjo marrëveshje.
Eshtë Zoti Blaga, ndërkaq Trump premtoi edhe tërheqjen e trupave pra amerikan nga lindja e mesme. Sa është përmbushur ky premtim ose sa do të përmbushet? Janë interesantë televizjet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në vitet e fundit, domethënë në një moment tepër të papritur është bërë një tërheqje e plotë nga Afganistani dhe është dorëzuar pushteti me një fuqi jashtëzakonisht të madhe të mjeteve luftarake, të cilat ekspertët i kanë vlerësuar me mbi 60 milion dollar. Forca, më thënë, mjetë e luftarake janë dorëzuar si ishte janë lënë atyre armiqve të gjatë të Amerikanëve, do më thënë Talibanëve. Ka qenë një livizje e cila i ka shokuar në fakt të gjithë analistët, sepse ka qenë jashtëzakonisht e pa pritur, më thënë dhe e pa analizuar se mund të ndodhte një livizje e tillë. Mirë po, largimi nga Izrael, largimi nga mbështetja e Izraelit nuk do të ndodhë asë një herë. Për sa kohë që do të ekzistoj SBA-ja, do të ekzistoj edhe mardhenja me Izraelit. Argumenti kryesor se Izraelitet në fakt janë SBA-ja dhe SBA-ja në fakt janë Izraelitet, e kemi parë në vizitën e fundit të presidentit të kryeministrit Izraelit Benjamin Netanyahu në Kongresin Amerikan, ku bota ka parë një mbështetje absolute nga të gjithë përfaqësuesit, nga ligjvendësit Amerikan të dy bloqeve, edhe nga republikanët, po ashtu edhe nga demokratët, ka pasur ovacione frenetike. Fjalimi i tij për 60 minutash ka pasur 58 herë ngritje në këmbë nga senatorët amerikan, dhe në fakt është ngritur pyetja se kush në realitet është presidenti i Amerikës. Pyetja ka qenë jashtëzakonisht legjitime, sepse çdo lider botëror përfshirë edhe ata liderët autoritarë, autokratët e gjatë kohës së historisë, do ta kishin zili, do më thënë, të përkrashin dhe të merrin goditje frenetike si që ka marrë kryeministri Izraelit në Kongresin Amerikan. Për këtë arsye, unë mendoj që Trump do të shkoj një hap më tej, dhe do t'i jap Izraelit atë gjën të cilën po e kërkon në dy luftat e fundit, edhe në luftën e vitit 2016, edhe në këtë luftë Izraeli është angazhuar maksimalisht për të shkatruar konturat e një shteti palestinez në teren dhe për ta bindur botën, sidomos mbështetësit arab, që të hiqë dorë një herë për gjithmonë nga dhe mbështetja për krijimin e shtetit palestinez. Do të thonë, unë mendoj që presidenti Trump do të ndihmojë Izraelin që të kalojë madje në fazën